Të ftuar në edicionin qendror të orës 20 për të folur për aktualitetin politik të ditës e sidomos zhvillimet brenda kampit të majtë dhe përgatitjet për strategjinë fitore së 2013-s, kam të ftuar një prej politikanëve të njohur, emrave më të spikatur të majtës në Shqipëri, zotin Luan Hajderaga. Zotin Hajderaga, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranoi ftesën. Mirëmbrëma dhe ju. Përdora termin politikan, i cili përfshin angazhimet aktuale dhe ato të shkuara, të cilat janë gjithashme dhe vështirë se mund të bëja një përcaktim të saktë. Në këtë intervistë do doja të ndaleshim gjërësisht si për atë që zhvillohet brenda Partisë Socialiste në kuadër të strategjisë fitore së shprehe, ashtu edhe për aktualitetin politik dhe marrëdhënien me majorancën. Meqense sa po ndoqim edhe një deklaratë të zotit Mirel, nivelin aktual të bashkëpunimit majorancë-opozitë, si ta vlerësonit? Unë do ta vlerësoj me terma pozitiv këtë bashkëpunim i cili është vendosur, do thosha para një muaji gjysmë daton ky bashkëpunim intensiv. Dhe mendoj që po tecet në këtë rrugë, në rrugën e bashkëpunimit dhe kur nuk mungon vullneti politik, kur dy palët marrin përgjegjësitë që takojnë sipas roleve që kanë, besoj që edhe ato probleme të cilat janë në rrugën e integrimit të Shqipërisë do të zgjidhen. Dhe që janë ato që dihen. Së pari është reforma në sistemin zgjedhor. E dyta është reforma në sistemin e drejtësisë, që është shumë e rëndësishme. Dhe e treta është zgjedhja e presidentit të Republikës. Këto janë tre milestone, do thosha, tre gurë kilometrik, ku politika shqiptare duhet të bëjë kujdes, që t'i kaloj në kohën e dur, me shpejtësinë e dur, dhe kurse si të mos përplaset në to. Se në qofë se përplaset në to në njërin nga to, nuk arrin do të kaloj, për vendin tonë do ketë probleme. Sidomos, duke marrë parasysh që brenda këtij viti ne duhet të marrim patjetër statusin e kandidatit. Dhe mbledhja, siç edhe u tha nga zoti Mirel, parashikohet në fund tetorit. Por mendoni që deri në tetor nuk është një vit, është më pak se një vit. A është më tepër që ju futët si një ndër element dhe zgjedhjen e presidentit, që është një ngjarje e cila është pjesë e rrugtimit. Do të flasim dhe për të, po do doja të mbetesha pak tek statusi. Ka një pretendim, unë kam pasur të ftuar dhe eksponent Partisë Demokratike, sipas cilëve sa herë që ka diskutime për vlerësime për ecurinë e Shqipërisë në përmbushjen e rekomandimeve për statusin, Partia Socialiste ka një tërheqje. I referoheshim këtu dhe një lloj tërheqje që pati për kodin penal, dhe një lloj ngrirje të marrëdhënieve dhe një lloj alarmi që jepte për reformën zgjedhore. Ka një moment të qëndrushëm të shprehur dhe të pandryshueshëm. Këto janë vështirësitë e dialogut, e dialogut për zgjidhjen e problemeve dhe nuk mendoj që janë ngurime të Partisë Socialiste ose ngërçje që prodhon ose provokon Partia Socialiste në to. E thash edhe pak më parë, që ky është një proces i vështirë, nuk është një proces do si do, ku të dyja palët kërkojnë të realizojnë avantazhet që dihen në një dialog. Dhe në këtë rast do të thosha që Partia Socialiste kohët e fundit ka marrë një sër iniciativesh, të cilat kanë çuar në zhbllokimin e situatave të cilat për muaj të tërë, ndoshta edhe për një vit, mbajtën të bllokuar procedurat parlamentare të diskutimit dhe miratimit faktorëve të rëndësishëm të cilët bëheshin pengesë për Shqipërinë, siç ishte për shembull kohët e fundit të kaluar kodi penal, që është një arritje shumë e rëndësishme ku Partia Socialiste dha një kontribut të jashtëzakonshëm me propozimet që bëri. Po deri në momentin e fundit suspansin e la aty. Ajo është normale sepse edhe nga ana tjetër po gjykojmë se kuptohet që dialogu bëhet midis dy palëve. Edhe pala tjetër është treguar në momentet të caktuara si rezultat edhe i ngulmimit të Partisë Socialiste për të bërë një reformë tërësore, një reformë gjithëpërfshirëse, dhe Partia Demokratike dhe grupi i saj parlamentar në momentet të caktuara janë treguar më të përgjegjshëm dhe më të ndërgjegjshëm për të realizuar ato që Partia Socialiste ka kërkuar, sepse zgjidhja kalon nëpërmjet dialogut dhe bashkëpunimit midis dy palëve dhe jo të njërës palë. Duhen dy në tango. Statusi bëhet shumë i rëndësishëm, jo duke reflektuar vetëm zhvillimet e politikës brendshme, por edhe për situatën aktuale në rajon. Çka kërkon një ndërgjegjësi më të madhe dhe të klasës politike? Ju vetë, jeni optimist për marrjen e statusit brenda këtij viti, kur ka zëra vetë zoti Rama para pakosh u shpreh që do t'i dështimi radhës? Unë e thash edhe pak më parë. Është përgjegjësia historike e dy palëve për t'i dhënë Shqipërisë brenda këtij viti, për t'i dhënë statusin e kandidatit. Është një status të cilin Shqipëria është e vonuar.
është dëvonuar më shumë se ç'duhet dhe ka mbetur e fundit thuajse. E fundit. Dhe kjo detyron të dy palët, edhe Partinë Demokratike, edhe Partinë Socialiste, malatët që kanë, sidomos në parlament, të gjejnë të gjitha zgjidhjet e mundshme në mënyrë që Shqipëria të marrë statusin e kandidatit. Edhe këto probleme të cilat kanë lindur në rajon, shikoni sa turbulent po është situata në Ballkanin Perëndimor kohët e fundit. Statusi i kandidatit të Shqipërisë sigurisht do të arrinte të qetësonte disi situatën. Po e përdorin për Maqedoninë. Kemi parasysh atë që ndodhi një çelë dialogu në një format të ndryshëm nga vendet e tjera, statusi, vetëm marrja e statusit të kandidatit nga ana e Shqipërisë. Këtë vit do të krijonte premisat të një bashkëpunimi akoma më të mirë regional, dhe do jepte një zë më të fuqishëm Shqipërisë, pavarësisht politikave që kanë ndjekur ajo, të cilat janë politikat ndoshta më paqëndrueshme dhe më konstruktive në rajon. Mm-hmm. Por qenia kandidate do të japi sigurisht një zë më të fuqishme dhe vërtet të barabartë dhe me vende tjera të cilat kanë fituar këtë përpara. Zërave se Partia Socialiste statusin do të përpiqet që ta përdorë sërish si një kartë elektorale për të penalizuar majorancën. I konsideroni si zëra ekstremist, jo realist? Unë nuk shikoj nga Partia Socialiste nga gjykimi që bëj, duke qenë edhe pjesëtari i leadershipit të saj në një farë mënyre, por edhe nga zhvillimet brenda dhe jashtë Partisë Socialiste, që Partia Socialiste të bëhet pengesë për këtë. Më duket që kjo është më tepër një metaforë që përdoret, metaforë politike për t'i kaluar përgjegjësitë Partisë Socialiste, dhe kjo është krejtësisht e gabuar. Nëse ka një forcë politike vërtet shumë të interesuar për të marrë statusin e kandidatit, është Partia Socialiste. Pse do të thosh? Sepse duke qenë pjesë e Bashkimit Evropian, jo vetëm Partia Socialiste, por të gjithë ne duhet të bindur që standardet të cilat do të realizohen për Shqipërinë nuk do të jenë standardet e një vendi që aspiron statusin, po standardet e vendit kandidat. Dhe ky është një proces i cili do të lehtësojë shumë realizimin e të gjitha standardeve të kërkuara për Shqipërinë, realizimin e shtetit ligjor, standarde për ekonominë e tregut, standarde për politika sociale kështu me radhë. Pikërisht, arsye. Dhe kjo është arsyeja që Partia Socialiste e kërkon këtë gjë, sepse ajo është një është një impuls me vitin e kaluar, 2 vjet më parë. Sepse edhe situata politike në Shqipëri, jo për fajt Partisë Socialiste, po do thosha kryesisht të qeverisjes, e cila ka qenë refraktare. Shikoni raportet e ndërkombëtarëve, nuk bëjnë përgjegjës opozitën. Opozita bëhet përgjegjëse nga majoranca, ndërsa raportet që vijnë nga Bashkimi Evropian dhe nga është kritikuar, por nuk është bërë asnjë përgjegjëse. Nuk është bërë përgjegjëse, sepse nuk qëndron në logjikën e gjërave që të bëhet përgjegjëse opozita për çfarë? Për proceset të cilat i takojnë kryesisht qeverisjes, menaxhimit, governance. Pra qeverisjes, jo opozitës. Po konsensusi për ligjet me 35, sigurisht, por Partia Socialiste me të drejtë ka kërkuar dhe unë e konsideroj këtë një domosdoshmëri që në kuadrin e reformave të mos bëhen arnime, të mos bëhen, do të thotë, çepje të pjeshme se nuk mbajnë, të bëhen reforma tërësore, të cilat të sigurojnë realizimin e asaj të cilën ne e kërkojmë shtet ligjor që të funksionojë me bazën e ligjeve. Nëse ka një mangësi Republika e Shqipërisë, është pikërisht mungesa e shtetit ligjor. Jo se nuk e ka realizuar, po ka një proces që u shtyk kjo gjë. Thjesht për faktin që sikur të ishte bërë një vit më parë, po me këtë ju e dini se çfarë vështirësi, se çfarë problematikash ka kaluar Shqipëria gjatë këtyre viteve, duke filluar nga 2005, pse pak ishin ngjarjet e Gërdecit, ngjarjet e 21 janarit, mos realizimi i atyre objektivave parësore që kishin të bënin me integrimin e vendit. Kush bëi përgjegjës për dy mbetjen në klasë për statusin e vendit kandidat? Sigurisht që edhe opozita ka përgjegjësitë e saj, por jo faje, mos ngatrojmë fajet me përgjegjësitë. Mund të ketë faje Partia Demokratike, por këto faje janë të tilla të cilat i zbehen ndoshta edhe përgjegjësitë që mund të ketë opozita në këtë rast. Gjithsesi, ju shprehni për një vullnet tashmë të garantuar pa kthim për të vijuar bashkëpunimin për përmbushjen paktën të pjesës që i takon vullnetit të përbashkët. Duket kohët e fundit, të vërtet ka një klim më të zbutur politike, ka një angazhim më tërësor të dyja palëve për të hyrë në një dialog dhe për të gjetur zgjidhje, të cilat nuk munguan, të paktën këtë 6 muajor, dy zgjidhje për mendimin tim janë do thosha premisa të nevojshme për të kaluar në hapa të mëtejshëm. E para, avokati popullit, që u gjet një zgjidhje e cila funksionon. E dyta, në parlament
u shërtuan ndryshimet në kodin penal. Nuk ishin të thjeshta, ishin të vështira dhe ato po realizohen. Kam përshtypjen që edhe Komisioni i Reformës Sistemi Zgjedhor po ecën mirë me gjithë një 2-3 pengesa teknike të cilat po shqyrtohen dhe janë çështje të trujezës. Të gjitha këto të japin përshtypjen që gradualisht po kalohet drejt zgjidhjeve të cilat do të çojnë në çfarë? Do të çojnë në çmontimin e atij ngërçi që pengon aderimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, së pari duke marrë statusin e kandidatit. Drejt statusit ka dhe një stacion tjetër të rëndësishëm që e përmendët pak më parë zoti Hedoraga, çështja e presidentit të Republikës. Zoti Rama edhe në intervistën më të fundit që bëri nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, u shpreh i qartë, jemi për një proces nga ana e Partisë Socialiste, duam një president konsensual, një figurë që mishëron unitetin e kombit. Kushtetuta në vetvete, në frymë dhe në gërm, nuk e ka Kushtetuta e ka të zgjidhur nga pikpamja procedurale dhe i parashikon me gërma edhe me fjalë, parashikon se si do zgjidhet presidenti, pra në përputhje me kushtetutën, me ligjin themeltar të shtetit. Por cilën ka kontribuar dhe Partia Socialiste? Absolutisht. Por ne po flasim për procesin e realizimit të zgjedhjes presidentit. Ç'të keqe ka që ky proces të kaloj në përmjet i konsensusit, për të djetur vërtet një figur e cila do të mishiroj mëse miri qëfar atë që simbolizon realisht presidentin. Nuk është një imponim bi kushtetutës? Nuk është, jo, po flitet për procesin, nuk po flitet për atakimin e kushtetutës, po flitet procesin, procesin do tjetë një proces konsensual. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Do të zgjedhim një presidenti cili ti mishiroj, të mishëroj, jo vetëm parimet e kushtetutës të zgjedhjes së presidentit, po të mishëroj edhe çfarë? Të mishëroj unitetin e kombit. Se kushtetuta nuk e jep këtë nuk ja jep. Kushtetuta nuk ka emër. Shikoni kushtetutën, ka emër, nuk ka. Aty flitet për procedurën. Pastaj kriteret e zgjedhjes së presidentit, kjo do të kalojnë nëpërmjet një procesi, do angazhoj dy palët kryesore që janë të interesuara për të gjetur, realisht një figurë që të realizojë një konsensus madhor për një figurë e cila ka të bëjë me çfarë? Ka të bëjë me drejtimin kushtetues të vendit. Dhe këtë e realizon presidenti. Nuk është mënyrë që Partia Socialiste e zgjedh për të bërë pjesë e procesit kur e ka vetë përjashtuar pjesëmarrjen e saj për shkak të ndryshimeve kushtetuese që vjen 2008. Pse? Jo, nuk e ka përjashtuar. Përkundazi, ne po flasim, për realizimin e një procesi, jo për presidentin vet, i cili në fund fundit do zbatoj kushtetutën, po zgjedhja e presidentit, cilësitë e presidentit, çfarë duhet të mëshirojë realisht një president, kjo mund të kalojë një procesi konsultimesh, dhe një bazë të gjerë konsensuale. Ç'të keqe ka kjo? Nëse përcakton disa kritere të përbashkëta, nëse i hyn një procesi të përbashkët, konsultimesh për gjetje në një figure e cila do të realizoj kriteret e kërkuara për një presiden. Nuk e dim. Unë uroj që kjo bëhet. Mua më vjen keq. Ndoshta edhe për komoditet të medias ose ndoshta edhe është më lehtë kjo. Fillojnë diskutojnë emra. Dhe kjo është fatale. S'ka nevojë emra. Në fillim flitet për cilësitë e kërkuara. Çfarë duhet të mëshirojë realisht, si duhet realizohet procesi dhe pastaj del emri, se po vure emrin përpara komprometon të gjithë procesin. Emrat njëri prej tyre është vetë shpallur, zoti Nano. Normale, e ka shpreur ambicin e ti, lider historik i Sëmajtës. Ai nuk është zgjedhur. Ai ka bërë mirë, ka prezantuar kandidaturën e vet konform edhe asaj që kërkon kushtetuta e vendit. Do me 20 firma, nëse do t'i marrë në grupin parlamentar ku do t'i marrë, ai mund të parqet. Mund të marrë firma nga Partia Socialiste, zoti Hedoraga. Nuk është Nano një kandidaturë që mund gjente konsensusin, pikërisht sepse është një lider historik, sepse mishëron vetë vetë dhe nuk mund ta gjykojë dhe do bëj gabim të flas, sepse un kapa procesin. Fola për procesin, për realizimin e procesit nuk fola për. Ky emër nuk garanton edhe përmbajtjen e procesit? Unë nuk e di si do të gjykohet realisht, po më duket që është shpejt për të bërë, e thash edhe një herë. Është shpejt. U lutem, vendosim parimet e diskutimit dhe pastaj bëjmë diskutimin. Në qoftë se do të flasim për procesin, realizimin e një konsensusi të gjerë për presidentin, konsultime politike midis palëve, atëherë në qoftë se del emri dhe ky del si rezultati i konsensusit i gjykuar në realizim të plotë të kritereve që duhet të jetë. Partia Socialiste një emër të sajmë? Nuk e di, Partia Socialiste akoma është në fazën e diskutimit të çështjes, të procesit po flasim, dhe për këtë edhe kryetari i partisë ka folur disa herë, dhe mendoj që kjo është rruga më e drejtë. Flasim për realizimin e një procesi kushtetues,
Po flasim për një proces i cili do të marrë parasysh çfarë, një diskutim të gjerë konsensual me bazë të gjerë midis palëve. A është kjo këmbgulje tek konsensusi dhe një lloj alibije që ndërton Partia Socialiste që nisi ta bllokojë procesin? Sonila Dashur, presidenti nuk i duhet partive. Ne po flasim për presidentin e Republikës së Shqipërisë. Po bien dakord për diçka zotëria Deraga, që ne kemi provuar të dy variantet. Edhe një president që ka ardhur nga një ran dhe nuk ka marrë konsensusin e të gjithëve. Kemi dy përvoje. Kemi tre përvoje, do të thosha. Tre përvoje. Marrim cilësitë më të mira të secilit prej presidentëve. Shikojmë ato të cilat nuk e realizuan dhe le realizojmë një paradigmë, një model. Apo jo, që të përmbush kriteret më të mira të një presidenti. Pse duhet kjo gjë kur kushtet nuk e parashë? Pse ligjvënësi nuk ka qenë kaq lart panës? Shqipëria ka nevojë për dy arsye. Për dy arsye. Presidenti nuk është një formalitet, nuk është një figurë formale. Presidenti është funksional. Ata që më dëgjova në një emision, ndoshta tuaj në diku tjetër, dikush nga personalitetet tha që presidenti është ceremonial. Përkundërzi, shikoni atributet që ka në kushtetutë. Sigurisht, dhe shikoni se sa problematika janë gjallur këto 20 vjet si rezultat i faktit që presidentët e caktuar në periudha të caktuara nuk kanë ushtruar si duhet funksionet e tyre. I kanë menduar funksionet e tyre të ndara nga shteti. Presidentët, pavarësisht nga kompetencat që kanë, janë shumë aktivë. Janë aktiv në zgjidhjen e problemeve dhe jo të qëndrojnë në kullën e fildisht për të bërë sehir, për të thënë që kushtetuta më ndalon. Kushtetuta mund ndalon ushtrimin e kompetencave që si ke, por kushtetuta të lejon që midis palëve të hysh edhe të bëhesh ndërmjetës. Sikundër bën të gjithë presidentët. Zotëria Deraga, nëse Partia Demokratike do të këmbgulte për respektimin e kushtetutës gërm për gërm në këtë rast. Pra, të shkojmë me një kandidaturë të vetën. Unë besoj që arsyeja do të triumfojë. Kjo është një arsye politike, është racio politike. Do të bllokoj Partia Socialiste në të kundërtën proceset, sepse është më Partia Socialiste ka për të këmbgulur, besoj, deri në fund për realizimin e një procesi konsensual, sepse ky është në të mirë Shqipërisë. Dhe kjo nuk është zë në kapitull vetëm i Partisë Socialiste. Shikoni dhe ndërkombëtarët, janë për këtë dhe besoj që Partia Demokratike dhe leadershipi i saj, besoj që do të reflektojnë deri në fund, sepse është një kërkesë. Është një kërkesë e domosdoshme, sidomos për këtë fazë, që presidenti të ushtrojë funksionet e tij në bazë të kushtetutës, po të jetë edhe një figurë konsensuale mbi palët edhe. Zotëria Deraga, aktualisht është duke zhvilluar një vizitë në Shtetet Bashkuara të Amerikës lideri i Partisë Socialiste Zoti Edi Rama. Ne kemi edhe një informacion të fundit, të cilin po e japim tani, lidhur me agjendën e kryet socialiste Edi Rama në Shtetet Bashkuara të Amerikës në vijim të vizitës së tij atje. Kryetari i Partisë Socialiste është takuar dhe me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit për Europën, Filim Briker, si pas një njoftimi që bëzyra për shtyp e Parti Socialiste. Në takim është diskutuar mbi shumë çështje që lidhen me demokratizimin e Shqipërisë. Pas takimit pati vetëm një deklarat nga Zoti Rama, i cili tha se biseda ishte frymëzuese dhe u përqendrua tek bashkëpunimi për të çuar përpara integrimin e vendit. I pyetur mbi qëndrimin e përfaqësuesve të Departamentit Amerikan të Shtetit në lidhje me aksionet politike të opozitës në Shqipëri, Rama është përgjigjur se për këtë duhet pyetet Departamenti i Shtetit. Për takimin e kreut opozitës në Departamentin e Shtetit, nuk ka ende një deklarat zyrtare nga ky fundit. Zotëria Deraga, është një vizitë e cila është komentuar, është konsideruar si e rëndësishme në kuadër edhe të zhvillimeve aktuale të vendit. Pavarësisht se nuk kemi ende një deklaratë të zbardhur. Nuk kemi një deklaratë ende të zbardhur, sigurisht. Unë njoh ato korridorat ose zyra jo fare mirë, që e di që se si veprohet dhe procedohet për deklarata të cilat dalin. Aq më tepër. Por po i referohem diçka që kemi të plotë dhe të zbardhur. Ka një qëndrim të Shteteve Bashkuara të Amerikës të shprehur zyrtarisht nga Zoti Arvizu, ambasadori amerikan në vendin ton, lidhur me faktin se ndahet Partia Socialiste me Departamentin e Shtetit në qëndrimin për ngjarjet e 21 janarit. Si e komentoni ju këtë fakt? Unë do të thoshe që vizita që po zhvillon në Zoti Rama në Shtetet Bashkuara të Amerikës është një vizitë njohëse me problematikat që opozita ka shtruar brenda vendit dhe do të thosha për zhvillimet ndërkombëtare në rajone dhe më gjerë. Dhe rezultatet pastaj do të gjykohen mbi bazën e dokumentave që do dalin nga kjo vizitë, po fakti që kryetari i Partisë Socialiste është mirëpritur në Departamentin e Shtetit është një sinjal shumë pozitiv për Partinë Socialiste dhe për vetë kryetarin, sepse kjo tregon interesimin e veçantë të Shteteve Bashkuara të Amerikës për opozitën dhe liderin e saj, i cili në këtë moment, duke qenë bashkëbisedues me autoritetet e lartë amerikane, me Departamentin e Shtetit, zhvillon bisedime lidhur me situatën
politikën në Shqipëri, problematikat e integrimit në të vendit tonë, marrëdhëniet shqiptar-amerikane, bashkëpunimin midis dy vendeve, problematikat rajonale e kështu me radhë. Dhe për këtë do të thosha që nuk mund të cilë vetëm se nota pozitive kësaj vizite. Plus edhe takimeve që ka patur zoti Rama. Dhe nivelit të takimeve? Dhe nivelit të takimeve. Normale, për një opozitë, sigurisht rezervohet një protokoll tjetër në krahasim me protokollet e zyrtarve. Po fakti që autoritetet e lartë amerikane kontaktojnë me opozitën në këtë situatë të Shqipërisë, sigurisht kjo është duhet përshëndetur. Tom për të dy palët, është një iniciativë e lavdrueshme. Përsa i përket asaj që thash, lidhur me ngjarjet e 21 janarit, më duket që Partia Socialiste ka dhënë prova edhe në deklaratat e zotit Rama, edhe në dokumentat e partisë, plus pastaj edhe faktit që sot në prokurori, apo tre deputet Partisë Socialiste janë në proces të hetimit nga ana e prokurorisë, tregon që Partia Socialiste nuk ka absolutisht asgjë për të mbajtur fshehur, për të treguar realisht se si janë zhvilluar ato ngjarje, çfarë pasoja kanë patur, dhe nëpërmjet përfaqësuesve të saj, të cilët pa asnjë hezitim pranuan detyrimin ligjor që kanë për të bashkëpunuar me organet e hetimit për ngjarjet e Isenarit, kjo tregon që Partia Socialiste është e hapur ndaj një procesi të gjykimit të drejtë, gjykimit objektiv të ngjarjeve të 21 janarit. Po deklarata e zotit Arvizu në këtë kontekst? Deklarata e zotit Arvizu, ajo sigurisht që është një deklaratë e ambasadorit amerikan, palë amerikane ka të drejtë të gjykojë të dy palët, ka të drejtë të hamëndësoj. Është pjesë e hetimit? Është pjesë e hetimit, normal, është pjesë e hetimit. Hetimi do të atregoj pastaj nëse Partia Socialiste ka implikim apo nuk ka implikim, të cilën gjë unë nuk e besoj. Nuk e besoj që Partia Socialiste të ketë patur implikime të drejt për drejta, do të thosha, dhe të tërthorta në organizimin e dhunshëm të asaj demonstrate. Me gjithatë, ja lëm organeve të drejtësisë për ta gjykuar, për ta zbardhur. Në kuadër edhe të vizitës që ka bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës, zoti Rama ka vijuar të prezentoj programin e rilindjes shkomtare, që pak a shumë është pjesë akoma ende pa përpunuar mirë, sepse tryezat e punës ende vijojnë, e programit final. Kemi folur dhe për këtë. Mirë po, ju më larkë se dje, deputeti Partisë Socialiste, zoti Ben Blushi, ka qelur një debat lidur me përmbajtjen ideologjike të këti programi. Nuk e di nëse e keni lezuar. E kam lezuar dhe më ka pëlqyer shumë. Po. Me sinqeritet më ka pëlqyer shumë. Është një debat kjo që po qelë në bëndë të bëndë Partisë Socialiste për konceptin dhe përkacin ideologike? Nuk është debat, është një debat që vlen. Dhe nuk shikoj absolutisht asgjë të cilat do të provonin kundështi midis platformës politike që ka paraqitur Partia Socialiste për rilindjen kombëtare dhe platformës që paraqiti zoti Blushi, që nuk është në fakt një platformë, po është një analizë objektive e një ekonomie politike, do të thosha, një ekonomie sociale për të cilën ka nevojë Shqipëria, dhe unë e prisja këtë jo vetëm nga zoti Blushi ta bënte, po ta bënin dhe ekonomistë të tjerë të cilët nuk mungojnë aftësitë, nuk mungojnë gjykimet e kultura që kanë, për të paraqitur në mënyrë të detajuar ato problematika të cilat janë të nevojshme për të kuptuar, jo në nivel specialistësh, po në nivel të njerëzve profesionistë. Zotëria Daraga, jam shumë dakord. Dhe kjo është komplementare, është komplementare. Unë mendoj që është komplementare me programin e Partisë Socialiste, por ky diskutim se ju ku e shikoni, ku e shikoni. Ja, po jo shpikoj pak, zotëria Daraga. Zotë Blushi flet për të majtën, flet për një pozicionim të qartë të Partisë Socialiste brënda kësaj ideologjie, dhe ka nevoj që në situatën aktuale, në këtë kapitalizm të egrë, si shpreta i gjithon, Shqipëria të kuptohet qartësisht. Mirë, po nga nga tjetër, ne kemi qëndrime, për shumbull, artikuj zotit Rama ku meret me qarje në Partisë Demokratike, ku flet për zgjidhjen e problemit pronës, për zgjidhjen e të përndjekurve që janë shtresa tradicionale të së djathtës. Pra në gjithë si kur ka një përplasje me disë një dogme të qartë ideologjie të majtë që kërkon zoti Blushi, dhe një qëndrim e disi më ambik të zotit Rama. Jo, mua më duket që zoti Blushi ishte përqëndruar në një fashë shumë të rëndësishme të zhvillimit të vëndit, që kishte të bënte me një ndarje të drejtë të pasurisë kombëtare, që kishte të bënte me politika sociale të cilat favorizojnë shtresat, sidomos shtresën e mesme, pa lënë, pa përjashtruar shtresat e varfra, për një taksim të drejtë, të atyre që fitojnë më shumë që do taksojnë më shumë, dhe atyre që fitojnë më pak që do taksojnë më pak, sepse nuk mund të prodhoj
ky model që kemi ne, një ekonomi endemike që të spostoj pasurit një ranan dhe t'i grumulloj në mënyrë masive, dhe nga nga tjetër, të lërë 90% të populatës me të ardhura minimale. Kjo nuk gjeneron ekonominë e tregut. Ekonomia e tregut është ekonomia që qarkullon, jo, absolutisht është brenda saj. Kjo është droja e blushit, që ajo opozitë që ne kemi ndërtuar, nuk e ka dhënë shumë profilin theksi, e ideologjisë së majtë së saj të qenit kundër Berishës, kundër Partisë Demokratike. Pra ky është kujdesi që kërkon të mëshë të geli i holë. Unë mendoj pa hyrë tani, pa hyrë në detaje. Analiza e Zotit Blushi, analiza një ekonomie e cila më shumë ka prodhuar endema, fryrje, në pjesët saktuar dhe saj, se sa një ekonomie e cila ka favorizuar të gjitha shtresat, edhe ata që s'kanë, edhe ata që kanë pak, po edhe ata që kanë shumë, të cilët nuk e ndjenjë vetën. Konkurent dhe kompetitiv, përshka qëfar? Përshka këtë monopoleve të një oligarhije financiare e cila realisht është kryuar në vëndin tonë. Dhe kjo nuk është zhvillim. Nuk mund të zhvillohet trupi njëriu me masa të mëdha, të cilat ngarkohen si, si ngarkesa në pjesë të veçanta të trupit. Si mund të funksionohet një ekonomi e shëndoshme? Kjo është filozofia, por ajo që kemi parë nga Zoti Rama, shkon për teksaj. Zoti Rama është marrë në rrjetin Twitter me Partinë Demokratike, me çarjen e saj në tre pjesë. Zoti Rama ka folur edhe për shtresat e tjera, normale që një kryetar, partie sigurisht do bëjë edhe disa analiza, më tej se sa analizave që Zoti Blushi me të drejtë. Zoti Rama të merret me Partinë Demokratike. Unë mendoj që Partia Socialiste ka një veçanësi nga Partia Demokratike. Mund të bëj analiza mbi Partinë Demokratike, por kurse si, nuk kanë ndërhyrë në punët e brendshme të asaj partie, të etiketoj, të bëj diversione dhe të kërkoj pa tjetër çarjen e Partisë Demokratike dhe krizat në Partinë Demokratike, sepse këtë ja ka lënë fenomeneve vetë që zhvillohen, fermentimit që ndodh prandaj asaj partie, jo për të provokuar nga. Ndërsa jo, si shikoj, unë e pash edhe artikujt e fundit të Zotit Rama, ka qëndruar jashtë duke i vëzhguar se ç'po ndodh, po kurse si të bëhet pjesë me to. Është vëzhguar se Zoti Berisha apo ka një frikë? Zoti Berisha ju e shikoni tërkohon, më thon. Jo, me të majtën është marrë. Me të majtën është marrë në mënyrë krejtësisht tjetër nga ç'merremi ne me dia. Këtë e cilësoni një vëzhgim të holl që bën një lider i opozitës që nesër më ton të jetë edhe fitues i zgjedhjeve 2013-s apo dhe një frikë droj për ekuacionin e 2013-s që fut dhe dy forca të reja siç janë ajo partia banorë. Ajo që po zhvillohet në të djathtën është një proces i natyrshëm. Nuk është një proces i diktuar nga jashtë, është një proces i brendshëm. Dhe normale mbas 8 vjetëve qeverisje, të cilat nuk kanë qenë kaq të suksesshme sa që pretendohet. Madje kanë lindur shumë probleme dhe brenda saj. Probleme të demokracisë së brendshme, probleme të funksionimit normal të institucioneve brenda partisë e tjera, plus pastaj koalicioni me LSI-n, do të thosha edhe këto ngërçe të mëdha politike në Shqipëri, mos funksionimi i raporteve të duhura midis presidentit dhe kryeministit të një partie. Dikur, mos funksionimi si duhet i raporteve midis kryeministit dhe institucioneve të vendit, të zgjedhura nga parlamenti, e kështu me radhë, sigurisht kanë provokuar në Partinë Demokratike brenda saj disens. Kanë provokuar edhe kontradikta të cilat të ashpra midis klaneve ose grupacioneve, po çojnë edhe çfarë? Po çojnë në fermentime të tilla që rrezik ashtu siç po parashikohet daljen e dy forcave nga gjiri i saj. Shumë analistë tek sa lexonin artikullin e Zotit Rama, midis radhëve të paktën ata ndjen një lloj frike për rezervuarin se ku nga mund të marrin vota këto dy parti të reja. I referohen Partisë Zotit Toti dhe Tashmë Spejo. Është shumë shpejt për të folur Sonila, sepse forcat politike duhet të shpalosin për të gjykuar efektivitetin e tyre, forcën e tyre, për gjykuar nga programet, nga ekipi drejtues, nga statuti, nga veprimet që ato ndërmarrin. Dhe është shumë shpejt për të lexuar gazetat në xhep, nëse nuk e shpreton gazetën hapur, si mund ta lexosh të palosur. Kështu që ajo mbetet për të parë. Por një fakt është që kjo krizë do vi duke thelluar, sepse është kriza e një partie e cila mbas 8 vjetë ka provuar në shumë fusha dështime. Kjo do tjetë... Si që kemi pasur probleme edhe ne në 2003-2004 me LSI-n. Sigurisht nuk janë të njëjtat gjëra, por do thosha që janë të njëjtat fenomene. Janë të njëjtat fenomene.
Kjo do të jetë një ndër pikat e forta ku do ta bazoni edhe shpresën për fitoren e 2013-s, zoti Ajderi. Është gabim shumë i madh sepse nuk mund ta bazosh fitoren tënde tek dobësitë e kundërshtarit. Fitoria gjithmonë shkon me forcën që ke. Do të shkojmë me alternativë apo me tezën anti-Berisht drejt 2013? Do të shkojmë me alternativë. Nuk është e mjaftueshme kjo. Nuk qëndron dot në pushtet dhe nuk mund të fitosh pushtet duke anatemuar kundërshtarin dhe duke marrë me kundërshtarin. Dhe Partia Socialiste kësaj radhe e shikoi me të drejtë, është më e fokusuar në programin e saj, në mobilizimin e partisë edhe të simpatizantëve sesa në gabimet e kundërshtarit, të cilat vlejnë, por nuk janë kryesore. Në kandarin politik nuk vlejnë kaq shumë gabimet e kundërshtarit sesa forca tënde. Dhe në kalkulimet elektorale e rëndësi shumë të madhe, sidomos me sistemin aktual marrin edhe koalicionet. Ka një largim të zotit Dule nga koalicioni, e paralajmëroi këtë gjë nga koalicioni të majtës, ka një paknësi tek partitë e vogla sepse ende nuk është adresuar çështja e sistemit. Si shihni këtë moment për 2013-ën? Unë mendoj që Partia Socialiste nuk ka probleme me alatet e saj. Ata mblidhen rregullisht, ato problemet që cilat kanë të bëjnë me reformën zgjedhore po diskutohen në vazhdim. Ka koezion. Sigurisht që deklaratat do bëhen. Ato janë partitë cilat kanë liderët e tyre, kanë elektoratin e vet, ajse e kanë. Dhe janë të pavarë, janë sovrane, për të mbajtur edhe qëndrimet të cilat hera herës mund të duken edhe kontradiktore. Po fakti është që deri më sot, tërësat po funksionojnë dhe mendojnë që edhe reforma zgjedhore do t'i kënaqet dy krahat e partive të vogla, qoftë nga e majtë qoftë nga e djathta. Dhe një pyetje fundi zoti Hajderaga, lexoja sot në Deutsche Welle intervistën me një emër të njohur gjerman, njohës shumë mirë i zhvillimeve politike në Shqipëri, i cili vërente se konflikti i madh politik dhe polarizimi vjen edhe nga personalizimi që i bëjnë partive dhe politikës dy liderët e saj, duke ndërtuar një simetri midis zotit Berisha dhe zotit Rama. Stili i udhëheqjes zotit Rama aktualisht i Partisë Socialiste. E ndani dhe ju të njëjtin? Unë mendoj që nuk është vetëm një fenomen i politikës shqiptare. Përgjithsisht tranzicioni jo tek ne, por kudo, në fillimet e veta dhe ndoshta edhe në mesin e rrugës, ka prodhuar figura politike të cilat në fundit kanë dhënë ngjyrë, kanë qenë lakmuse të fuqishëm të majtës edhe djathtës. Dhe domosdo është personalizuar politika. Por gradualisht po shikoj që politika shqiptare po fillon të dalë nga këto kornizat e personalizimit të politikës, nga personalitetet politike. Sepse tashmë mbas 20 vjetësh, domthon, njerëzit kanë nevojë për ide, kanë nevojë për mendime, kanë nevojë për rrugë dhe nuk kanë më nevojë për lider të fortë. Sa më shpejt ta kuptoj Berisha këtë dhe Rama besoj që e ka kuptuar, domthon, nga sa gjykoj, aq më mirë është për Shqipërinë dhe aq më mirë është për partitë politike. Unë kështu e mendoj. Duhet të dalim nga personalizimi i politikës dhe nga personalitetet të fuqishme politike. Koha e tyre ka mbaruar. Sidomos në fund të tranzicionit, kjo është e domosdoshme. Uroj të dëgjojnë dhe brenda Partisë Socialiste për mendimin tuaj të urtë. Zoti Ajderaga, unë ju falenderoj për prezencën në studio, për këtë analizë që bën gjithëpërfshirëse të kësaj situate. Ju faleminderit. Të nderuar televizionistë, me zotin Luan Hajderaga, politikanin e njohur të së majtës, ne diskutuam për aktualitetin politik të ditës dhe sapo folën edhe për çështjen e nevojës së figurave të reja politike, të cilat do të mundsonin kalimin e konfliktit edhe një lloj përplasje dhe polarizimit të saj.